Botësi që ka fjalën tani. Lidhet me interesat e kontrollimit të zërit të mediave, mediave favorite dhe mediave kundërshtare. Dhe këtë fakt të pavarësisë ne e sjellim si fakt të emërimit në kryet saj të zëdhënës Partisë Socialiste. Po, është e vërtet, e pengon neni 7.a, se të flasim me ligje. Dhe sot duhet kishim një drejtues tjetër, por përsëri çështja e pavarësisë Ramës nuk do ishte e zgjidhur. Sepse në qovë se nuk besoni ligjin, së paku drejtoju një rezolutës së Parlamentit Europian, të miratuar para pak ditësh, në cilën e shkruar e Zeza mbi të bardh, përmendet fakti i mos pavarësisë së Amas. Dhe një gjë e tillë duhet pa tjetër ta kishte vënë në alarm Parlamentin dhe sidomos anën e majt të këtij Parlamenti. Krahas pyetjes për pavarësinë për Aman ka dhe një pyetje tjetër. Në raport me zhvillimet e reja, në raport me raportimet e institucioneve ndërkombëtare, Ama në përmjet dhe primtarisë saj, sot, a e ka përmirësuar lirinë e medias, apo ka ndikuar që ajo të përkejsohet? Dhe pyetja ka dy përgjigje. Përgjigja parë vjen nga reporterët pa kufi, të cilët në raportin e tyre, evidentojnë që Shqipëria ka një rënje drastike të lirisë medias, ku Ama ka përgjigjen e saj totale. Në komision kemi pasur debat që a është Ama përgjese për lirinë e medias apo jo, dhe mund vjen keq që drejtuesit e këti institucioni ende nuk e dinin që Ama është garantuese e lirisë medias. Dhe këte e përcakton neni 18 në ligjin, qartazi ku qartazi përcakton se Ama në ushtrimin e funksioneve të veta siguron ruajtjen dhe mbështetjen e vlerave demokratike të përcaktuara në kushtetut, veçanërisht lirinë e shprehjes dhe të medias. Shumë e qartë. Dhe drejtuesja nuk e dinte që Ama ka përgjegjësi për sigurimin e lirisë medias dhe pozicionin e gazetarëve. Nga ana tjetër, përgjigja tjetër vjen nga Parlamenti Europian, i cili rezolutën e tij për Shqipërinë shpreh shqetësimin për humbjen e lirisë medias dhe kërkon alarm nga institucionet përgjegjëse, ngresh shqetësimin për dhunimin e gazetarëve dhe kërkon që këto gazetarë të mbrohen nga autoritetet, midis cilëve dhe Ama megjithëse është i pavarur. Por Ama nuk ka reaguar, unë shoh që raporti është thjesht një raport teknik dhe jo i përgjegjësive të një autoriteti në fushën e lirisë medias dhe të veprimtarisë së gazetarëve. Dhe pyetja e tretë ka të bëjë me autoritetin e këtij autoriteti. Ky autoritet, ndonëse i pavarur, a ka autoritet? A ka një end tjetër paralel institucion më të fortë që e komandon Amën sot? Dikush do thoshte jo, unë po them po, po është Agjencia për Media dhe Informim. Ama nuk lëviz as gishtin e vogël dorës pa urdhrin e kësaj agjencie, sepse është kjo agjenci që sot filtron lajmet, udhëzon mediat, shpërndan informacionin, blokon informacionin, aplikon censurën, komandon Aman dhe sot Ama vërtet ka degraduar në atë raport teknik që unë dëgjova sot. Sepse nuk ka interes fare që Ama tjetë e pavarur dhe për qenë e pavarur i duhet edhe një siguri tjetër krahas drejtimit politik që është mbikëqyrja politike. Ndërsa pyetja tjetër ka të bëjë me funksionin që ka Ama në raport me promovimin e RTS-s, ngritjes së aktivitetit saj në lartësinë e medjave të tjera. Dhe përsëri për këtë përgjegjësi, drejtuesit nuk dinin që Ama ka një përgjegjësi të tillë. Dhe për të parë se ku është sot kjo përgjegjësi, shohim në cilën gjendje është RTS-ja. Është RTS-ja televizioni më i shikuar, megjithëse ka dy rrjete frekuencore në dispozicion? A ka arritur konkurrojë televizionet e tjera kombëtare? Jo, as pak. Prandaj të gjitha këto raporte teknike nuk vlejnë para të vërtetave të thëna ulëritë se këtu. Ama është jashtë funksionit, ama është politike, është autoritet pa autoritet, autoritet që komandohet politikisht. Faleminderit.